Një pjesë e shtëpisë së tij është ndëruar tashmë në një punëtori, ku Sokol Halili krijon mjeshtrinë e tij shumë të veçantë. Artisti nga Medvegja është mjeshtër unik i çifte lidhë dhe sharkisë. Nëpërmjet punës së tij të palodhur dhe talentit të jashtëzakonshëm, Halili arriti të krijojë një shifteli të rrallë. Të gjitha instrumentet e krijuara nga ai janë të punuara deri në detajin e fundit, por një prej tyre është unike. Halili ka krijuar një shifteli me drita, që nuk është parë më herët. Komedis të dija të rëndom të, se kur kjo me këshyrë, me vite komedis. Po, kur i më koni ri, qaq vlerë, i kum vlerësua që të dija të fartë. Edhe menoj isha që ka muj me bo, diçka se dhurat me dhoni së të disë. Ma në fundë mërur men, se dhurat, a mund me aqitë dritat. Po ta shkom kujdes edhe ndaj vetet edhe ndaj shoqnis, s'ka po flasë edhe s'ka po këndoj. Dritat, po, ku më rri, po atëherë ku kim ka një rri, e s'ku mujtë në qatë kjo, po më tek në që të vite. Si më basra me së të lisë, këtu i lisën dritat kësaj si pas melodinë. Po du me kërdu pëse erdhë puna me hidis drita, erdhë puna se përshënë. Qëka po du të me bo, di qëka për si të di, më si për dhe më si fatë. Ja nësëm, hajde me thonë me shkruë, me lëllizë, shumë mirë. Ja nësëm me lakeru në gjdo mënyrë, ja nësëm me vizatua që masë, mirë. Po, dikur për dëshirës mëve, ja pa ta qitë qitë drita. Pse i qita dritat se ma nimon edhe muzikontat arab edhe tërqit. Si posha në përjetë sociale, loj loj lulli kanë qitë. Loj loj vizlime për mu vizluar. Edhe shumë jo mi sigur, pa kur farë gabim, jo mi sigur që ata nuk e kanë posi denë me aqitë dhe dritën. Në që se kanë posi denë, nuk e kanë posi fërcën për me realizuat i di. Rrugtimi deri tek çiftelia e parë nuk ishte dhe i lehtë. Mirë po Halili me vullnetin dhe dashurinë që pati për punën, nuk u ndal deri arriti qëllimin e tij. Vitet janë shkuar shpejt, po shoqëri janë shkuar dhe mirë. Tani kam 62 vite. Pe bëna ofër 45 vite mirë na me çiftelia. Po është pak interesant, s'mi jem konë ofër 15 vjetëve, veç atërë ku të isha, hajde në pa gramatikë, po thonë në për lësë, pëjtë e shkylla, në për terë. Veç e ditë se si një ditë e kom e orë dita, në që si pyti është mu përgjigjë. Orë puna e muzikës, dëshirës, nuk orë të pej interesi, jasë pak, po pej vëllnetit që aty në hopa ka i komejtës në për livellë, ka dyrë komë, shemëm. Po më diktonë atët familjarë të shpirë, së tanë mësu më nëha, së më duke të në të vanë në tha, babgjushe jeme, kështë pas launi së të li. Dullën e morëm, gëzemi fërët, se sot me prune e e fanë, se dhja gëzësh ashtu. Po va kjellë 35 a i figurën më t'i prunë, gëzësh sa për në së të li të vëgët të asoj këve. A kështë dhe juë, me posë haletet edhe matë përsësënë, me makina matë fëta. Unë e zguzaj me posë matë përsësënë. Zdu me kryshë që të linë ma shpetë. Du me ndije me shpirë që ka pëhëndisë. Jë me në shumë makinës drejtë shaura më të apri. Me gërëve, kom qef ka të mëshoj të shdisë, ka pak me mëshoj gabim, ka pak me sy, se onë shtarën këtem. Se ku kur du me letra për qef, është një lejarë këtime. Ndër të tjera, 62 vjeçarin e lumturon shumë fakti që ka kërkesa të shumta për çiftelinë me drita edhe nga diaspora.
Deri tani ka shitur rreth 200 të tilla. Me të drita e jeshen, është arsye shumë e vërtet. Në diskotekë s'ka unë njeri, sidom ma sirenia që nuk hen ka herë për qef. Edhe drita të pishu në diskotekën. Po, s'ka me bo që ato drita dhizën për menësh, se nuk dhizën si pas muzike. U kur po thamë, o, këmë bo këto, po thamë që këmë bo një helikopter, apo një raket me dalë në haun me ta. Po, për që të di, pe që fa fyrë se kam, e kanë vlerësua muzikantat, shumë farë, kanë përësit shumë, ma tjetë përpëllit me drita. O, muj me gabua, me dhetra muj me gabua, se ofër 3.000 vjenë shetë, ta është se dhja 2009 senat, që aty dykon, që s'këm pori në kalua. Po aty e në kontrëndëm, ta në që se fëtitët më nëna 2 viteve, këse me qëtëlija e në shkun janë 150 me drita, po vetëm për 2 vjetë. Përësitën, profesionalistë, ata këngëtarë, që mirën shumë veshë. Të mesmet nuk porositin fatë. Porositin edhe rinia që ka koqef më mësua. Se e kanë vretë, u zbudu e fjallë mas fjallë, kanë kaldohë si të mirat e kanë të qëtëdia, se kur për i bjen për i shuhin dritat. Edhe guzojnë me thonë të dritat që për i shuhin, shumë mirë që për i shuhin. Po, diqka u bjenë si ma tepër, jo veç zoni, po dhe drita edhe ka mojt mene. Të me thonë, jo veç tregimi, po dhe në gjarën, në qëse e ke po ku ka ndodh, e mon mene. Mesajë është, mas pori vetë t'i kësha dhe në mesajë, me pos kujdes s'ka po flasë, mas mi mashtru njerëzimin, sa ta kanë qef me këshyrë, Po, së do mos, Grenia ko që e më një që ka po flasë, dhe kësha thonë me shpreje, me shumë respekt, bocët, shpeta, me qëka të mujsh, pikuna me pështua. Në që si vjenë armike, me nejtap, djetë si piqatidit me pështua. Po, vjenë armike, në ka orë kompjuterë. Kështu, historia e Sokol Halilit, një mjeshtër i qiftelis dhe një pionar në artin tradicional, vazhdon të frymëzoj dhe të mbetet një shambull për brezat e ardhshëm.